Fet Sadiku dhe Ukçuni, si u pushkatuan mes dymi burave të Nika i Mërturit. Gjinxholi, gjyshin ti me pushkatuan para 2 djemve të ti. Ilir Peçnikaj, si u pushkatua 22 vjeçari Ukçuni dhe dhunimi i Kufomës. Dëshmit mbi shën më hillin e përgjakur, ja çfarë ndodhi orë pasore. Na ndiqni sonte ora 20 në dosja K.